Kjo tavja, buk, djath, domate, për një muaj, ja u dha, tre domate, qik djath e qik buk, gjus buke, për një muaj që ka dhe në pensionisve, kjo të pak në do t'i bëj që të reflektojnë. Shikoni qëfar ka ndodhëm e. Del kryeministri dhe thot, është rritur, thot, ekonomia nga 2013-a, dhe në 2023-in, thot, është dyfishuar ekonomia. Shumë, e dakor, u dyfishua ekonomia? U dyfishua edhe të ardhur nga taksat, nga 3.5 miliardet në 7 miliardet, a u dyfishuan pensionet? Në 2013-ën pensioni mesatar ishte 120% e rrogës, apo e pagës. Aq është pensioni sot. Është 140 mijë lekë që pensioni mesatar fshat qytet. Sot është 160 mijë lekë. Ekonomia u dyfishua. Taksat u dyfishuan? Po pse pse u dyfishua? Pse u dyfishua? Sepse qeveria, për çfarë shërbim? Për të rishpërndar pra. Kur dyfishohet ekonomia, hajde qeverinë e kemi aty. Që të na shpërndajë, të na shpërndajë të gjithëve. Pra tash të hetojmë të gjithë rritjen ekonomike. Po këtu çfarë ndodh? Rritemi me 5 pula ne. 4 janë ja 3-4 veta. Do të thotë ja 5 veta gjithë. 4 pula. Një pulë na lënë ne 2 milionë gjysmë tjerëve. Një pulë na lënë ne 2 milionë gjysmë tjerëve. U rrit dyfishua ekonomia, u dyfishuan të ardhur nga taksa, disa janë indeksuar pensionet, nuk janë indeksuar as për inflacionin jo. As për inflacionin? As për inflacionin, 23% janë rritur pensionet nga 2013 në 2023. Dhe pse? Sepse janë të qetë nga pikpamja politike. E di kur vjet ai në lëvizje. Ska revolta dhe reagime po shikon që po i lëviz vendin. Jeni relativ erë. Po. Nis mathurje, është relativ erë. Është nuk diskutohet. Pra, ideja është po se bëm politikisht të prekshëm, harrohet se do këtë. Ai tallet gjithë ditën, ai tha, a tha që do bëj reforme të mëdha pensionesh e njërin tjetër. Siç tha Sevimi. Vjet se rritën pagën e tyre, bën pagën e tyre nga 1.300.000, bën 4 milionë ai. 3-4 indeksuan, indeksuan, kshu për dorë. 3-4 sepse kur vjen puna për veten e tyre. Dhe të dy forcat, ë, kanë ato që vrasin pa pagat e tyre më. Për pagat e tyre ka halle, kemi probleme, kemi familje, po si më pas kanë një familje, po këta tjerë kanë familje këta? Jo, se prindërit e këtyre deputetve dhe politikë që na drejtojnë, pensionet i kanë parë. Dhe kush është pjesa më interesante që në zgjedhje numri më i lartë atyre që votojnë, mes nuk janë pensionistës, ose ata janë më të angazhuar për të votuar. Kjo është edhe paradoksi. Kjo që të themu ty, pra ai sa ka rrit pensionin ai, 4500 lekë ka rrit pensionin në fshat. 7500 lekë në qytet. 7500 lekë ai ja lë bakshish kamarierit çdo mëngjes. Bakshish më po të, jo kafja, kafja kushton më shumë. Bakshishi më që i lë kamarierit çdo mëngjes është sa çka rritu pensionin në një muaj. Dhe kjo ka të tani kjo gjëja, a do të ngjalli revoltë? Po duhet ngjalli çik revoltë kjo gjëja. Po sepse s'mund të shkelin shumë. Do të ftoj prapë revoltën, nëse do të ketë. Patjetër, nuk diskutohet. Patjetër. Duhet të ketë një revolt popullore, po unë mendoj që me Shkopi tha Sevimi. Pse the kështu Sevim? Urdhëro me Shkopi. A ishte kështu ajo reagimi yt? Po. Në sepse kur themi moshe tretë, mendojmë që janë njerëz fizikisht të lodhur, të smur, por edhe në frymën e fundit që të kenë, këto duhet të dalin dhe të reagojnë. Reagimi është i pari i kombeve të civilizuara. Po spate qytetari ti të mbrosh veten tënde, nuk të mbron ai që ti e ke zgjedhur ose ta ka rëmbyer votën siç e dim ne, siç na e kanë rëmbyer gjithë vitese. Faktikisht ato nuk janë përfaqësues të popullit, me votën e lirë të popullit, nuk janë asnjëri. Për 30 vjet ne na kanë mashtruar me votën dhe kanë vjedhur. Por akti që këto grupe kaq të përçmuara dhe të pështyra mund të bëjnë është një reagim i madh popullor, qoftë edhe të ndihmuar nga fëmijët e tyre, që rropaten sepse nuk e kanë lehtë edhe fëmijët. Fëmijët punojnë, bëjnë, sakrifikojnë, dhe me rrogat e tyre ndihmojnë të blejnë një shtëpi dhe prindërit nuk i lënë. Unë e di shumë mirë se kam agjenci punësimi dhe vinë, kërkojnë, punojnë se shtëpi për moshën e tretë që në treg nuk ekziston, që ka të paralizuar, duhet etj. Domethënë, duhet të reagojnë në gjithë formën duke bërë votë të bardhë, ose duke mos shkuar për të votuar, ose mos votuar. Apo një rativ të re, jo se ja, se pra ndaj, ja se dalë. Unë, dhe forës të madhe së më latë mbaroj, janë për grupimet e reja politike, o popull zgjoni më, janë të rritë, më e armë është të rive, armë është partive të reja. Jep janë, po që për qyë, mos 4 vite, mos ja jep, jep janë tjere, shi qdo dhe një talima, gjdo 2 vjetë ka zjedhje, e që mbë, 35 vjetë, po flori të nëzirë nga gora, le që kemi një kryeministër prepotent, sepse në momenti që ne kemi ratifikuar konventën deklaratën universale drejtave të njeriut, në nenin e par, ajo thotë, duhet të respektojmë lirit dhe dignitetin e njeriut. Cilën liri
e kanë respektuar. Në këtë target group e kanë shkelur dinjitetin dhe lirin, se liria është të kurohesh, të kesh shërbim shëndetësor, të kesh ekonomi, do me thënë jo lukse, po ta kesh. Mosri, një brez që ka sakrifikuar në gjitha sistemet që ka ngritur të Shqipëri, ti ignoron, e fyen, e poshtëron, duke i quajtur rritje. Dhe pa pikë turbi, mua më vjen keq se si një djalë që ka qenë në lëvizet e para, si gjithë dhe Blendi Gonxhe, në lëvizet e 91-shin, del edhe thot u rritën pension. Po nuk u vjen turp nga vetja tyre, se ato e kuptojnë shumë mirë lojën. Se vim u vjen shumë keq. Edhe politika, sepse thonë politikën më fal. Jemi në sekondat e fundit. Po. Politika thonë është, më fal, po e përdorim kështu, kur prostitut. Ma, po jo deri në këtë lutë. Po jo deri në këtë grad, moj. Janë më të ndershme ato prostitutat. Jo deri në këtë grad. Por unë nuk fajsoj fare politikën, fajsoj njerëzit. Sot duhet ishim mbushur sheshi dhe të marshonin deri atje. Mendimin e fëmijëve, mendimin e aktivistëve të partive të reja. Se vim, do jemi sërish këtu dhe të presë, ndoshta ta iniciosh ti një protestë, një